Qeveria u dhëcur nga lëvizja vetëvendosje po thotë se deri në fund të muajit maj do të jap përgjigje problemit të cilin nuk ka mundur ta zgjidh asnjë politikan e qeveritë nga viti 2013. Përgjigja me zgjidhjen e problemit ka arritur në orët e mëngjesit në adresën e presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Theodoros Roussopoulos. Letra mbon në shkrimin e ministres së jashtme Donika Gërvolla Schwarz. Në dy faqe tekst, kryediplomatja nga lista Guxha, guxoi të premtoj se do të zgjidhin enigmën e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Përmes kësaj letre, qeveria zotohet se deri në fund të majit, në gjykatën kushtetuese do të dërgojë një draft statut të asociacionit. Por nuk bëhet fjalë për draftin e pranuar nga Bashkimi Evropian. Qeveria Kosovës po përgatit draft statutin për asociacionin e komunave me shumicë serbe, në kuadër të obligimeve të neneve 7 dhe 10, të frymzuar nga organizata Friedrich Ebert, thuhet në këtë letër. Ministria Gërvolla Schwarz pret që ky propozim ose kjo ofertë t'ia sjellë suksesin Kosovës. Pas konkretizimit të sotëm të zotimit ton për të bërë një hap të rëndësishëm dhe të prekshëm në përmbushjen e zotimeve tona, kërkojmë dhe presim nga Këshilli i Evropës që të përmbush pjesën e vetë të detyrimit dhe të aftoj Kosovën për t'ju bashkuar pavones Këshillit e Evropës. Krediplomatja dha përgjigje dhe përpyetjen se çka ndodh me draftin për asociacionin në rast se dështon antarësimin e Këshillit e Evropës. Varësisht nga si do të pranohet kjo ofertë, varësisht si do të jenë hapat e mëtej, zvendës ministri e tha të njëjtën gjë, atëherë edhe do të varet nga ne se a do të mund të fillojmë me një dokument të tillë apo jo, po nuk kemi ende aty. Do t'ju njoftojmë me kohë se si do të jenë proceset më tej. Megjithëse ka mbetur vetëm edhe një ditë kohë deri në takimin e komitetit të ministrave, zëvendës i saj Kreshnik Ahmeti deklaroi se ende janë mundësit që të premten, të vendoset për një datë tjetër për futje në agjend të çështjes së antarësimit të Kosovës. Shefja diplomacisë për këtë letër të dërguar, delse nuk është konsultuar e as dakorduar me të parën e shtetit. Përmes një komunikate nga presidenca ka njoftuar se Vjosa Osmani nuk e përkro përmbajtjen e kësaj letre. Përkundër se Gërvolla në pushtet ka ardhur nën logon e partisë Lista Guxha, bashkë me presidentin Vjosa Osmani, ajo nuk është konsultuar dhe dakorduar për këtë letër. Mund të jetë konsultuar e koordinuar me individë jashtë institucioneve që sot e kanë publikuar këtë letër, por jo me presidencën. Çdo derivat i letrës së zotimeve të nënshkruar nga tri institucionet duhet paraprakisht po ashtu të koordinohet dhe miratohet nga po këto tri institucione. Presidentja Osmani gjatë gjithë ditës po vazhdon konsultimet me aleatët rreth çështjes së antarësimit në Këshillin të Evropës, ashtu siç ka bërë për një kohë të gjatë me qëllim të zhbllokimit të këtij procesi. Letra dërguar nga Gërvolla nuk i ka bindur as gjermanët. Në një përgjigje publike ambasadat gjermane në Kosovë e ka ripërsëritur se duan hapa konkret e jo zotime. Quinti dhe të tjerët kanë theksuar vazhdimisht se Kosova pritet të ndërmarrë hapa konkret për themelimin e asociacionit, në mënyrë që të arrijë shumicën e nevojshme prej 23-ave në Komitetin e Ministrave, që aplikimi për antarësim të jetë i suksesshëm. Sipas mendimit tonë, dorëzimi i draft statusit në gjykatën kushtetuese për parambledhjes së Komitetit të Ministrave do të ishte hap i tillë. Tutje në reagim citohet ambasadori Jörn Rödde, i cili pas votimit në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës, kishte porositur që Kosova ta bëj pjesën e rëndë, proces që sipas tyre nuk ka ndodhur.